Përshëndetje ju të gjithë shikues që na përcjellni e jeni me ne në çdo moment. Ne sot do të parashikojmë motin e ditës së sotme. Dita e sotme parashikohet të mbajë me mot me vranësira të shpeshta dhe intervale me diell, ku pritet të ketë rreshje lokale të shiut kryesisht në orët e mëngjesit dhe dëmbrëmjes. Tani ne po hapim hartën e Kosovës duke ju informuar se si do na presin temperaturat në të. Kemi sot Prishtinën të filloj nga 3 deri në 10 me rreshje të lehta shiu. Prizreni sot na shënon minimalen nga 1 deri në 10. Gjilane Ferizaj do na presin me temperaturën nga 3 deri në 11 me rreshje të lehta shiu. Kemi Gjakovën sot të na pret me atë maksimalen duke filluar nga 3 deri në 13. Pudujeva shënon temperaturën 3 deri në 11, Mitrovica nga 4 deri në 11, e Peja na pret nga 3 deri në 10 pjesërisht me rre. Kalojmë sot në pjesën e rajonit ku pjesa më e madhe e saj do të qëndrojë nën rreshjet e shiut. Kemi sot Tiranën të fillojë nga 5 deri në 13 me rreshje të lehta shiu. Vlora sot shënon atë maksimale nga 7 deri në 15 me rreshje të lehta shiu. Kemi sot Ulqinin nga 8 deri në 12 me shi. Shkupi shënon nga 6 deri në 11 me rreshje të shiut. Kemi Orin sot me minimale nga 3 deri në 10 gradë Celsius. Tani ne kthehemi në Europë, ku sot do të paraqitet me mot të kthjellët e gjithë pjesa e saj. Kemi sot Gjenevën të fillojë nga 1 deri në 9 gradë Celsius me mot të kthjellët. Berlini fillon nga 2 deri në 10 pjesërisht me rre. Kemi Mihniun nga 0 deri në 9 me mot të kthjellët. Romë e Milano do të shënojnë sot maksimale nga 3 deri në 13 gradë Celsius. E ajo maksimalja na pret në qytetin e Suedis, pra në Gothenburg, nga -1 deri në 6 me vranësira. Ne krejt në fund kthehemi sërish në vendin tonë në Kosovë duke ju informuar se temperatura për ditën e nesërme do fillojë nga 0 deri në 10 gradë Celsius me mot të kthjellët. Shohim edhe 5 ditët e ardhshme ku e shtunë fillon nga 1 deri në 9 pothuajse me mot të kthjellët. E diele e hënë do të mbajnë temperaturën nga 5 deri në 15 pjesërisht me rre. E marti fillon nga 2 deri në 16 me rreshje të lehta shiu e mërkuria na kthehet me kthjellime nga 4 deri në 12 gradë Celsius. Shikues të nderuar, ky ishte moti për sot e ju faleminderit që jeni me ne në çdo moment. Ju vazhdoni të rrini në kanalin e Pro1, pasi ju presin edhe shumë informacione në radhë. Nga unë Elsa, mirupafshim. Pro1, home of infotainment.